Po. Și că Mici Iana a vrut și de pat. Mici Iana ta zotrin dhe aty që po në gjen. Edhe këtu në studio. Qa është Buckingham Palace, zotrin? Për kë e ke pyetjen? Për ata që janë për Taren apo për Demalin? Për Taren, se mbase mendoj që e njeh mirë anglin. Çfarë Buckingham Palace, zotri? Jo më një dhonë. Ha, çfarë është Buckingham Palace? Unë më shtat. Pretendoj. Jo, jo, ta sjellim çfarë është Buckingham Palace. Ma afroni çik kamerën? Buckingham. Një minutë, një minutë, se po flasun tani. Mbreti Charles është gubernatori suprem i Kishës së Anglisë. Supreme Governor of the Church of England. Po, dhe po, është dhe mbreti anglis. Po mbyll mave. Është dhe mbreti anglis. Po. Tani. Është mbreti anglis dhe qeveria po shkon para tij. Po pra po, mbretin më në anglis. Po pra po, kush guxon futet në Buckingham Palace? E pra doni të thonë që ka ekstraterritorialitet. Po Jeruzalemi, çfarë është Jeruzalemi? Ka ekstraterritorialitet. Po po Jeruzalemi, çfarë është Jeruzalemi? Flasim për aspektin ekonomik. Patjetër, do të diskutojmë edhe për aspektin ekonomik. Nëse do flasim, nëse do flasim çik për aspektin ekonomik, shtetet e vogla ndahen në mikroshtete edhe shtetet e vogla. Po. Është një përkufizim i Bankës Botërore, i Kombeve të Bashkuara dhe i Akademisë Shkencave të Republikës Çeke. Që e cila ka bërë përkufizimin më të mirë shkencor të kësaj çështje. Mikroshtetet në Evropë, siç e njohim ne mikroshtetet, Andorra, Liechtenstein, Malta, Monaco, San Marino, Vatikani. Ne flasim këtu për 27 hektar tok. Po. 27 hektar tok janë 270.000 metër katror, që janë gati 54 fusha futbolli, pa stadiumin, pa shkallët. Qartë. Një fush futbolli është 5.000 metër katror. Tani po ta marrim nga ana ekonomike, ja 54 hotele. Po ta marrim nga ana ekonomike, ja 100 restorante luksoze. A, nuk po mbroj çështjen, ha? Nuk po mbroj kaosin. Mirë, po ja analizoj pak nga ana ekonomike, pra për të kuptuar se shtetet e vogla që kanë ndikim ajo. Po, shtetet e vogla që përmenda un, dy shtete të pancën janë më të vogla se ky 27 kilometri. 27 27 hektarë. Monako, po. Është 2 kilometra katror, Vatican City 0.49 kilometra katror. Që janë më të vogla. Tani Andorra 50.000 dollar për frym vit. Liechtenstein, 141.000 dollar për frynë vit. Malta, 41.000 dollar për frynë vit. Monaco, 160.000 dollar për frynë vit. San Marino, 80.000 dollar për frynë vit. Vatikani, 30.000 dollar. Që të gjitha shtetet që përmenda unë kanë background fetar. Jo vetëm Vatikani, po që të gjitha shtetet që përmenda unë, mikroshtete, kanë background fetar. A, Maltën? Apo jo? Urdhri i Maltës. Urdhri i Maltës, kryqëtarët. Po. Andorra, 96% e popullsisë me besim të fuqishëm katolik dhe kur është krijuar mbi bazën e katolicizmit. Liechtensteini, i krijuar mbi bazën e katolicizmit të perandorisë romake të veriut. Austria, Gjermania, Prusia. Po, tabela që po lexon edhe Cenko e kemi ndërkohë në Monaco, ekran. Po. I ndërtuar mbi bazën e kristianizmit dhe katolicizmit. San Marino, a, e dini shumë mirë se kush është San Marino. Kryqëtarët, apo ja? Edhe Vatikani. Qartë. Tani, pra ti është potencialisht të mundur dhe, nga ana në filozofinë e krijimit. Unë e përmenda çik Buckingham Palace. Një minutë, një minutë, se ty s'ndërpreva kur falem. Po Buckingham Palace, Buckingham Palace financohet nga buxhetet i Britanisë së Madhe. Një minutë, o zotri, nuk të ndërpreva kur falem. Të dëgjova me shumë vëmendje. Edhe një herë, të dëgjova me shumë vëmendje dhe nuk të ndërpreva. Qeveria britanike çdo vit në buxhetin e shtetit nxjerr disa qindra miliona pound që ja jep Buckingham Palace për të ushtruar funksionet e veta. Ashtu siç Mussolini i pas ka vënë pra qartë, po ne jemi jemi në mbretëri. Jo si shtet i veçantë. Po, po, jo shtet po shtet. Po pronë veçantë mbretërisë. Po Jeruzalemi, po Jeruzalemi që i jep Tel Aviv miliona dollar për të mbajtur si qendër. Kemi qejf ta kthejmë sa ndikim ti jo. Më fal vetëm një sekond. Sa ndikim ke fusha ime? Flori, mund të një pyetje? Unë do të flas nga ekonomike. Unë nuk po mbroj çështjen. Edhe një herë. Po, auron. Unë nuk po mbroj çështjen. Sa mund të jetë kosto e ndërtimit të këtij shteti?
Pra nëse nuk ka rëndësi Kosovës. Ajo xhamia që është afër parlamentit ka bërë 35 milion euro. Xhamia? Po. Okej. Bëjnë një logaritë vetë. Sa mund tjetë, bra? Do t'i bëjnë logaritë vetë. Sa mund tjetë? 500 milion futja për deshje, se s'ke po qëmë shumë, nëse nuk ka rëndësi. Si bëndë logaritë, bra? Polemik, në fakt, me... Si bëndë logaritë. Një ndërtese, një... Ja, një sekundë, dhe t'i bëndë logaritë. Me që do Armandit ndërhyrë. Fakt krym ndërtimin e këti shteti. Ne si jemi kë fakt i krym, ne jemi ke ideja. Vles i ides, vles i ide. Nuk ka rëndësi sa kushto po. Edi Rama duhet marrë seriosisht. Okej, okay, mirë, dakor. Në vendin tim, në vendin tënd, një çmendur të gjithë çmendur sot po flasim, sot që po diskutojmë këtu, sot që po diskutojmë këtu, çështja po trajtohet në Komitetin e Bashkuar. Okej. Okay. E dini apo jo? Është diskutuar në Komitetin e Bashkuar. Jo, qesh, qesh. Mirë, qesh.